Kush ishte duan të miturve mund të përballet me gjoba të majme, por edhe me dënime e qelirie që shkon deri në 8 vite. Qytetarët e Vlorës, projekt ligjin për frenimin e shitjes së duanit tek personat në mosh, e shohin si diçka tepër pozitive, e cila për ta duhet i bërë më parë. Qytetarët thonë se duani duhet ndalur me patjetër, të jepet dhe konsumohet tek të miturit, pasi ka pasoja vrastare për ta, por edhe shëndetin e tyre. Ata thonë se ligjet e deritanishme nuk janë zbatuar duke mos dhënë asnjë efekt, teksa edhe në qytet ka sipas tyre me qindra të mitur që konsumojnë duan. Edhe për këtë ligj, qytetarët shprehin skepticizëm se nuk do të zbatohet siç duhet, pasi sipas tyre mungojnë dhe do të vazhdojnë të mungojnë kontrollet nga instancat e pushtetit. Qytetarët thonë se edukimi duhet të fillojë që nga familja. Në një familje ku duanin e pinë të dy prindërit, normalisht do ta konsumojnë në mosh fare të vogël edhe fëmijët. Shumë mirë. E ketë gjuar. Po, shumë mirë ka. Shumë mirë e drejtë. Pse e drejtë? Duhet më argumentosh. Po, jo kalamaqe, a dilëshës të pi duanë. Ai na duanë të pi gol rakis, do po gjetet do rrihet vetë në rrugë. Ja të gjëra të kia këto, si e bolçatar dhe asë, që ka qenë këto veprime, s'ka qenë para. Ma, u bëndë dëmë komplet të tyre, edhe unë që jam bolçatar, unë jetë të tje fatë, jam 82 vjeqë. Nuk ka vërë të garë këvoj. E ka burrej, në i kota rake e ka pirë, po jo me tjera gjera, me pislogje. Se vlerësoj fare. Pse? Mendon se nuk do zbatohet? Nuk do zbatohet. Po qëfar duhet bërë atër, nëse shpërsojnë ligje dhe nuk zbatohet? Ky lloj sistemi i stimulon këtë lloj tregtie. Drogën, duhanin, hashashin, kështu që janë çfaqje të sistemit dhe nuk korrigjohet kështu me luftë gazetareske. Po mund të korrigjohet me rënien e sistemit? Jo, i ka sistemi këto. Këto dëshëm, ky është sistemi që dëshiroi populli. Këto janë bashkëudhëtarët të sistemit e do ta pranojmë kështu siç është. Jo, ajo është tregtitje dhe me tregtin mos u merr asgjëra. Jo, duan. Çan bllokadën tregtia. Si çan të dikur nafta. Je i vogël, nuk e di ti atë. Po, dakor. Po. Duani tani kush i jep duani të mitur i dënohet edhe me burr, 8 vjet. Kush është dënuar? Asnjë. Hiç e kam mendja atë, më ndjoj mua tani. Ti thua nuk zbatohet. Un kam qenë mësues ore, matematik, fizike. Nuk zhvillojnë ligjet si kërkon ti për shkakun si qytetar. Apo për fëmijët, apo për... Ligji pritet të aprovohet ky ligj që flasim. Nuk do aprovohet. Ja pa të them unë. Unë nëse aprovohet. E marim të mishën faktin që do aprovohet. E që do bëhet? Që do bëhet? Keqe ka aji që nuk do shetë cigare. Pa këta shqitësi. Pse vetëm të atit kemi halë. Po kë ke halë? Po këta të miturit. Po jo, unë duhet u shemë, do të jam tregtar. Po diti që qeverinë e mban tregtar të mëdhenj apo jo? Po mirë, ti mund të ushqesh, po jo duke shitur te fëmia 13 vjeç. Unë do ta shes, tamam si ai qelltori apo shumë veç atje ti dhe thot ai kaq bën pjata. Ke ish konvikti. Ti je dakord që duani të konsumohet nga fëmijët? Konsumohet. Ore, do ai tjetri ore që konsumohet se e ka punat, e ka aktivitetat ai. Shitje e duani dhe ka aktivitet. Si punë rakis. E ka aktivitet. Po është e drejtë që duani të konsumohet nga fëmijët si thua? Jo, nuk është e drejtë se po ja që e do trupi i fëmis, di unë të fëmi, edhe dhe vjeç, edhe dhe vjeç. Po është Amerika ku jemi ne, kështu që ke parë? E. Po çfarë ndosë, sa vrasës mund të jetë për trupin e një fëmija duani? Duani dhjet ajo që ka... Vështë e sira të mëdhaja, është drogë, do më thëmë. Më ullët nga droga, po që ka efekte që një njëri normal për shumë umbet 25 vjetë nga duane. Po dakor, tani, nga jeta. Ne po bëjmë një ligj, po themi se po bëjmë një ligj për ta parandaluar që t'jepet e të mitur. A mendon se ky ligj është i drejtë? Është i drejtë ligji, po në faktë nuk zbatohet i nga vetë njërëzit. Mendon se dhe nuk do zbatohet? Si punë e drogës. Bën luft qeveria dëno, janë mbushur si gjithë ato burgjet janë mbushur me drogë. Gjëja kryesore më the, kush janë? Ke lokalet e natës, ato duhet mbi gjiro, të pish duhana atje, hedhesh këmbi këmbë, edhe një në vesh, edhe një në goj. Cigaren, cigaren. Cigaren, sigurisht. Një në vesh e një në goj. Do t'a pish dhe zbën, Bile s'më shumë e pinë femra, do.
bëj pyetje për këtë tip, ajo për shembull kur pi vet ajo deler dhe fëmijët pi. Se pi vet femra, mamaja. Mama ti volio bene. Si vonë që nga prindri. Nga prindri, nga prindri. Prindri është ai që sipas këtij ligji, kur sipasoj e kryerjes së veprës penale, ka ardhur sipasoj dënimi i rëndë i shëndetit të të miturit, dënimi nga 4 deri në 8 vite burgim, ndërsa në rastet kur shkaktohet vdekja prej këtyre produkteve, dëmtimi thuhet në projekt ligj do të jetë nga 8 deri në 16 vjet burgim.